Në fund të muajt mars në Shqipëri kishtë zyrtarisht zyrtarejsh të rreth 20.000 punësuar më pak si pas të dhënave administrative të tregut të punës të raportuar nga instat për tre mujorin e par. Nga këta rreth 7.400 janë në sektorin privat jo buqësor, ndërsa rreth 12.800 janë në sektorin buqësor. Fundi marsit përkuj edhe me fillimin e pandemis dhe mbyllin e shumë bizneseve që detyroj dhe heqen nga puna të punojnësve. Kjo është tre mujori dytë me rënjë të numre të punojnësve në privat, pas të me rreth 9.600 persona në per i ullën të torë dhe 2019. Në fund të marsit në sektorin privat kishte e gjësej 508.000 të punësuar, në bujësi 451.000 dhe në shtetë rrëth 174.000 persona. Për sektorin bujësor të dhënat administrative përdorin anketën, por fermerët kanë pohuar për shkak të pandemis nuk kanë mundur të paguajnë sigurimet shëqërore në muajin mars. Si pas instat në tre mujorin e parë 2020 shkala zyrtare pa punësis në Shqipëri, ishte 11.4%. Në terma vjetor, zyrtare e papunësis me 0.7 pik, krasuar me tre mujorin e më parshëm, shkala zyrtare pa punësis u rrit me 0.2% në raport me tre mujorin para ardhës, por drejtoria përgjithshme e tatimeve ka pohuar se gjatë muajt mars ka nikur nga skema e sigurimeve, bi 75.000 të punësuar, krasuar me tre mujorin e parë, viti 2019, shkala zyrtare pa punësis u rrit me 0.7%, nërko krasuar me tre mujorin e 4, 2019, shkala zyrtare pa punësis u rrit me 0.2%, në tre mujorin e parë të viti 2020, shkala shkalla pjesmarjes në forcat e punës për popullsin 15 dhe 64 vjeq është 69.6%, krasuar me tremojën e partë viti 2019 shkalla pjesmarjes në forcat e punës është 0.6% më e lartë, nërko krasuar me tremojën e më parshëm, këtë reguës shënë një ullje prej 0.1%, krasuar me tremojën e partë viti 2019 shkalla e papunësis për të në tremojën e partë të viti 2020 është 2.2% më e ullët, krasuar me tremojën e 4 2019 shkalla e papunësis për të rinjt është ullur me 1.4%. gjatë mëjurit të parë 2020, 11% e popusis ekonomikisht jo aktive deklaruan se nuk po kërkonin pun pasi besonin se nuk ka pun të disponueshme, pra klasifikohen si të pa pun të dekurajuar.